Nën presidentja demokrate Kamala Harris dhe ish presidenti Donald Trump u përballën mbrëmë në debatin e parë presidencial me shtyre që mund të jetë vendimtar për zgjedhjet e 5 nëntorit. Dy kandidatët shfaqën vizione krejt të ndryshme mbi çështje si ekonomia, aborti, emigracioni, por debati nuk ofroi detaje specifike mbi politikat e tyre për zgjidhjen e këtyre çështjeve. Zonja Harris kritikoi zotin Trump mbi politikat e tij për ekonominë, sulmin e 6 janarit në Kapitolit, por edhe qasjen e tij në tubimet elektorale që si shtajo kanë detyruar njerëzit të largohen. Zoti Trump, edhe pse në disa raste u duk se mbante një pozicion mbrojtës, përcolli një mesazhe kryesore të fushatës së tij si emigracioni dhe inflacioni, që janë dhe problemet më të mëdha me të cilat po përballen sot amerikanët. Do të lidhem tashmë me kolegen Klementina Cenkollari lidhur me paraqitjen e kandidatëve dhe çështjet kryesore që u trajtuan në këtë debat. Klementina, si ishte kjo përballje e parë mes nën presidentes Harris, e cila synon të bëhet gruaja e parë presidente e Amerikës, dhe ish presidenti Donald Trump që kërkon rikthimin në krye të shtëpisë së parë? Menada, dy kandidatët nuk ishin takuar asnjëherë deri dje kur u vënë përballë në Pensilvani në debatin e rrjetit ABC. Zonja Harris e nisi debatin me atë që u duk një lëvizje strategjike, duke ju afruar zotit Trump dhe duke shtrënguar duart me të. Por pas shtrëngimit të duarve, ata filluan të sulmojnë njëri tjetrin që nga politika deri tek personaliteti. Ata përplasën për ekonominë, për të drejtat e grave, për abort, emigracionin, në kufirin e shëbas me Meksikën, luftën në gaz, sulmin në Rusën dhe Ukrajinës, si dhe trazirat e 6 janarit të vitit 2021 në Kapitol. Në presidentja Kamala Harris u foli votuesve, po ajsa dhe ju përgjish sulmeve nga ish presidenti Donald Trump, duke përsaktuar në këtë mënyrë kursin e vetë, pas tërheqjes së presidentit Joe Biden nga gara. Debati, Klementina, mbahet vetëm 8 javë për para zgjedhjeve, por vetëm disa ditë për para fillimit votimit të hershëm, 5 nëntor. Si u vlerësua paraqitja e kandidatëve dje? Disa analistë vlerësuan se e djeshmja ishte një natë e mirë për zonjën Harris, disa për tyre ndanë mendimin se paraqitja e saj në disa elementi ishte e kundërta e paraqitjes së presidentit Joe Biden në debatin e qershorit, pasi zonja Harris dha përgjigje të kthjellta dhe të përqendruara. Në një prej përgjigjeve ajo i tha zotit Trump se unë nuk jam Joe Bideni dhe po garon me mua. Një deklaratë që ekspertët e vlerësuan se ishte një përpjekje e saj për të shkuputur nga presidenti Biden. Zoti Trump e cilësoi zonjën Harris si të dobët, duke e lidhur atë vazhdimisht me presidentin Biden dhe duke e bërë fajtore për politikat e ndjekura nga demokratët. Menada, gjua e trupit u duk se foli shumë në debatin e mbrëmshëm, të vendosur në një distancë të afërt, dy kandidatët tundin kokën duke reaguar ndaj komenteve të njëri tjetrit, ndërsa zonja Harris reagoi duke sheshur ndaj disa prej deklaratave të zotit Trump. Ish presidenti u duk se shmangte ta shihte në sy zonjën Harris, ndërsa ajo vazhdimisht mbante vështrimin drejt tij. Në një anketim të bërë pas të debatit që zgjati rreth 90 minuta, rrjeti televiziv CNN tha se rezultati tregonte se zonja Harris e kishte fituar debatin me 63 kundrejt 37%. Gara mes dy kandidatëve është tepër e ngushtë. Sipas një ankete të fundit, zonja Harris ka një epërsi prej 1 pike, 49% me 48%. Klementina, a pritet këtë një tjetër debat? Ekipi fushatës së zonjës Harris më njëherë pas debatit tha se do donte një tjetër debat gjatë muajit tetor, ndërsa ish presidenti Trump tha se do të merrte kohë për të vendosur. Debati i dieshëm ka të ngjarë të jetë ndjekur nga 10 milionë amerikanë. Ndërkohë, Menada, ajo çfarë u pa me interes dhe në mbrëmje pas debatit ishte mbështetja që i dha zonjës Harris këngëtarja e njohur Taylor Swift. Kjo është e rëndësishme për fushatën, pasi ajo ka miliona admirues në moshë të re, të cilët mund të ndikojnë në zgjedhjet e 5 nëntorit, Menada. Faleminderit, Klementina.